Presidenti Turk Recep Tayyip Erdogan bën hapa prapa lidhur me kërcënimin për të dëbuar 10 ambasadorët e huaj që kishin firmosur deklaratën për lirimin e disidentit Osman Kavala, i burgosur në 2017-ën, edhe pse nuk ishte dënuar për ndonjë krim. Në atë që duke të jetë një shkëmbimi orkestruar gjestesh, ambasadat e shteteve të bashkuara, Kanadas dhe vendeve të tjera që kishin nënshkruar letrën për Kavalën, postuan një deklaratë shkurtër në rjetet sociale duke shprejur angazhimin për respektimin e normave diplomatike që pengojnë dërhyrje në cështet e brendshme të shteteve pritse. Në një deklarat të re të bërë nga të njëtat ambasada, blasfemia kundër vendit ton dhe sistemi të drejtësisë është tërhequr. Ambasadorët do tjenë më të kujdeshëm në deklaratat e tyre. Të shturën Erdoane kishtë e cilësuar si të patsip deklaratën e ambasadorve, duke e kërkuar që ata të shpallen persona non grata, Kërcenimet nëzitën shqetsime për një tjetër qarje në mardhënjet mes Turqis dhe partnerve të NATO-s, qka do të ishtoj krisjeve për blerën e sistemit antiraketor rus nga e Ankaras dhe tensioneve me Greqin në detin me zde. Në Turqie kishtë gjithashtu shqetsime se episodit do të dëmton të mëtej ekonomin, e cila ka vuajtur të rëtronditje të vazhdueshme si rezultati për plasjes Ankaras me Shëban dhe aleatët e tjerë përëndimorë.